Kjo është konferenca e parë për media demokracisë në veprim, ku përmes vëzhguesve tanë të cilët janë vendosur në 2505 vendvotime në gjithë territorin e Kosovës, po vëzhgojnë procesin e votimit dhe do të jenë aty edhe për mbyllje dhe numërimin e vendvotimit. Nga dhanat të cilat e kemi marrë prej vëzhguesve tanë nga tereni, raportohet që në 5.9% të vendvotimeve ka pasur vonesa deri në 10 minuta në hapje të tyre, kurse në 7 vendvotime, në kohën kur ne kemi kontaktuar me vëzhguesit tanë, kanë qenë të mbyllura dhe nuk janë hapur ende për votim. Këtu përbëjnë 0.2% të numrit përgjithshëm të qendrave të votimit dhe janë 6 raste në komunën e Deçanit, 6 vendvotime dhe 1 vendvotim në Mitrovicën Jugore. Prania e materialeve propaganduese është vërtetur në 3.67% të qendrave të votimit, ku menaxherët e qendrat votimit është dashur për kujdesën për të larguar materialet propaganduese të subjekteve politike. Në 2.4% të vendvotimeve ka munguar materiali zgjedhor dhe rastet më të shprehura janë në komunën e Deçanit, ku ka munguar vulat për vulosjen e fletvotimeve. Në disa vendvotime, pasi që ka filluar procesi, pas 10 minutave, menaxherët e qendrave të votimit kanë shkuar dhe kanë marrë vulat, pa dhënë shpjegime se pse po bëhet një veprim i tillë. Ato janë mbyll përkohësisht për votim për shkak të mungesës së vulave dhe vulat janë kthyer më pastaj. Raportohet që ka pasur ngatresa, duke mos i dhënë vulat për vendvotimin për të cilat është dashur të jipen, dhe kjo mundet me quhet ashtë në ato fletvotime të cilat kanë votuar fillimisht shpallën pavlefshme për shkak se nuk përputhen me vulat që duhet të jenë atë vetë votim. Kështu që KQZ duhet me dhënë sqarime për arsyeën pse ka ndodhur deri te ky numër i madh i këtyre rasteve, për shkak se mundet me quhet të treni bullgar, ku vulosen fletvotime të cilat nuk janë marrë prej vendvotimeve, dhe KQZ duhet të dalë me një njoftim zyrtar dhe të hetojë këtë rast. Në 2 qendra është raportuar për mungesë të librit të votimit. Një rast është në shkollën 7 shtatori në Prizren, kurse rasti tjetër në shkollën Elena Gjika në Mitrovicën e Jugut. Po ashtu një parregullsi tjetër është në shkollën Naim Frashi në Podujev, ku pasi që ka filluar procesi votimit në ora 7:43, në arsyetimin se është harruar të vendosen shiritat e sigurisë në kutitë votimit, janë vendosur më pastaj. Sa i përket mbarvajtjes së sigurisë, respektivisht të pranisë e personave të pa autorizuar në qendrat e votimit, ne kemi marrë njoftimin për 18 raste ose në 0.81% të vendvotimeve, dhe këta persona qëndrojnë duke u sillur në qendrat e votimit dhe potencialisht përbëjnë rrezik për t'i friksu votues ose për ndiku në ta, dhe janë 3 raste në Ravec, 3 në Mitrovic, 2 në Prizren dhe 2 në Ferizaj. Pastaj komuna tjera e nga 1. Prania e grave komisionerë është 29.24% e total numrit të komisionerëve, kurse qasja për personat me aftësi të kufizuara nuk është siguruar në të gjitha vendvotimet, respektivisht në 804 vendvotime persona me aftësi të kufizuara kanë probleme që të votojnë për shkak të mungesës së qasjes. Këto janë dhanat e para që i kemi marrë prej terenit dhe do t'ju njoftojmë pastaj me raste tjera dhe mbarvajtjen e procesit votimit në ora 2. Nëse keni pyetje, ju kisha kalu fjalën. Po, no? Në cilën komunë? Prishtinë. Nuk e kemi këtë njoftim, po do ta verifikojmë dhe do ta përfshijmë në komunikatën e ardhshme. Tjetër, diçka? Nuk ka. Faleminderit.